Biznesi shqiptar kërkon lehtësim të masave për kreditim nga bankat e nivelit të dytë, duke e konsideruar vendimin e fundit të këtij sistemi bankar për shtrëngimin e masave për huadhënien të padrejtë. Në një intervistë të dhënë për kanalin 7, presidenti i Biznes Albania Luan Bregasi pohon se mungesa e financimit nga bankat tregtare lidhet me mungesën e besimit që këto autoritete financiare kanë ndaj zhvillimeve ekonomike në vend. Dhe bile përkundazi, unë mendoj që në këto momente të vështira bankat duhet të shikojnë nivelin e interesave të kreditive që japin. Pra, që do të thotë, jo vetëm që duhet të financojnë, por duhet të financojnë dhe me kushte më të mira, me kushte më të buta, me qëllim që të japin shansin projekteve që kanë, që ka biznesi, mundësin e këthimit dhe e fitimeve të tila, do më thënë, që të rikthehen edhe kredit që janë të reguar më shumë të kujdesme se sështë duhet në raport me vështësit dhe realitetet që ofron tregu. Këto masa, do më thënë, të mos jenë blokuze, për kunda, të jenë të kujdesme, absolutisht, por të kujdesme për të nëzitur dhe i dhenë frymarrje projekteve që ka biznesi. Krahas kësaj situate, sipas zotit Bregasi, biznesi shqiptar është përballur me një vit të vështirë ekonomik e financiar që kanë vështirësuar punën e supermarketit shqiptare. Biznes Albania vlerëson se biznesi në vend është pengi i situatës politike, i problemeve të pronës, i zbatimit të lirive ekonomike dhe luftës gjysmake kundër korrupsionit. Mungesa e konkurrueshmërisë në tregun e sidomos të investimeve, domethënë që ka bërë dhe vazhdon të bëjë qeveria shqiptare, që do të thotë, sepse në momentet e krizës, jo vetëm Shqipëri, por në çdo vend të botës, investitori kryesor është shteti. Kjo është do ishte vështësia e dytë, vështësia e tretë, për mendimin tim, lidhen me mungesën e stabilitetit të pronave në Shqipëri. Së katërti, unë mendoj se është edhe problemi i nivelit, ndoshta jo shumë të lartë, por të dallueshëm të korrupsionit. Në vrojtimin e fundit të Bankës së Shqipërisë për 3 mujorin e 3 të vitit 2011, bizneset kanë ulur vlerësimet e tyre për situatën e përgjithshme ekonomike në vend dhe kanë vijuar të vlerësojnë negativisht gjendjen e përgjithshme të biznesit të tyre.